Kushtetuta e Medinës mund të konsiderohet në këtë aspekt si kushtetuta e parë që tërbuzoi të drejtat fetare dhe politike në shoqërinë e Zhvillim. Edhe pse në fakt është shumë e qartë rëndësia që feja islame jep drejtësisë së besimit, nuk mund të themi që kjo e drejtë manifestohet një lloj në të gjitha vendet muslimane, ose të ndryshe në vendet e cilat muslimanët janë në majorancë. Disa dietar klasik musliman mendojnë që fe do të thot monoteizëm, dhe liria fetare nuk përfshin lirin për të mos pasur një fe, sepse si pas këti mendimi nuk mund të ketë ndonjë moral pa fe dhe shoqëria shkon në shkatrim. Ata profesor një denë si islami është natyra originale njërzore, fitra, dhe argumentojnë që të mosh islamin do të thot të mosh i të dritin dhe qenjen tënde, kështu që njerëzit duan të detyrohen të jetojnë si musliman. Për më shumë disa grupe muslimane, kryesisht me qasje tekfiriste, dhe më thëmë përjashtuese, i konsiderojnë edhe muslimane që nuk falin namazin si qafir ose si obesimtar, dhe kurse si nuk pranojnë dialogën ndërfetar. Ndërsa disa dietarë të tjerë nuk i konsiderojnë muslimanet jo praktikant që nuk falin namazin jo si besimtar, po i sugjerojnë disiplimin e tyre që ofte dhe nevojshme duke përdorë dhe forë fizike, dhe derën e burgosin e tyre. Si pas këtyre qasjeve, braktisja fesë islame, apostazia, ose ndryshe iktida, konsiderohet një krim i rëndë dhe duhet të dënohet me vdekje. Edhe pse braktisja fesë islame është qortuar në mënyrë të ashpër në Kur'anin e Shenjtë, por gjithsesi në asnjë ajet kuranor, në lidhje me braktisjen e fesë nuk është caktuar asnjë dënim që duhet të ekzekutohet në këtë botë kalimtar ose materiale. Për më shumë, në një ngjarje që ka ndodhur në kohën e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, e cila përcjellet edhe tek Buhariu, në të cilën flitet për një njeri që erdhi në Medinë për të bërë musliman dhe i dha besën profetit Muhammed, dhe më vonë dëshiroi të largohej dhe të kthehej në fenë e tij të mëpërpashme dhe i kërkoi profetit leje për ta bërë këtë. Profeti e latë dhe largohi lirshëm, pa vendosur dënim, me vdekje ose ndonjë dënim tjetër. Sa kaq ka dhe një lloj të dytë të praktikës së fesë, e cila është shoqëruar me shantazhe ndaj shoqërisë muslimane, me akte të dhunshme, gjë që e cila meriton të penalizohet sipas ligjeve përkatëse. Rastet të tilla janë të penalizuar me këto kritere ka pas edhe në kohën e profetit Muhammed, por motivi kryesor për ndëshkimin e tyre nuk ka qenë praktisja fesë, por tradhtia dhe krimet që janë bërë ndaj njerëzve të pafajshëm. Këto akte konsiderohen krime edhe në të gjitha sistemet ligjore botërore të kohës tashme. Fatkesisht rreth 20 e ca më shumë shtete muslimane që janë regjime, momentalisht janë regjime totalitare dhe nuk kanë një liri të plot fetare, nuk janë tolerant dhe feje të tjera, por njëkohësisht as ndaj sekteve dhe rrymëve të ndryshme të njëjtës fe. Ato shkelin kryesisht lirinë fetare të pakicave, dhe njëkohësisht edhe të muslimanëve disident. Nuk do i futem analizave pse janë në këtë gjendje, se kjo është një tjetër temë më shumë komplekse, por mund të përmend disa shembuj shumë pozitiv në botën islame të dekadave të fundit, në lidhje me problemin e lirisë së mendimit ndër gjeshjes dhe fesë. Mund përmendim mesazhin e Amanit në vitin 2004, filloi si një deklaratë iniciuar nga mbreti Abdullah në Aman, Jordani. Qëllimi i këtij mesazhi ishte të sqaronte botën moderne natyrën e vërtetë të Islamit. Një deklaratë tjetër u bë në vitin 2007 nga një grup shumë i njohur dietarësh bashkëkohor musliman, duke i adresuar një letër botës krishtere, një fjale për bashket mes nesh dhe jush, a common word between us and you, që mori një jehon shumë të madhe në botë. Pastaj vjen edhe deklarata e Marakeshit në vitin 2017, e cila merre me çështjet e drejtave të pakicave jo muslimane në vendet me shumicë muslimane. Pastaj mund të themi që në shkurt të 2019-s ishte firmosja e dokumentit një vazhdim njerëzor nga Papa Francesco dhe Imami i Madh i El-Hesserit që u nënshkrua në Abu Dhabi për paqen në botë dhe bashkëtesë, në të cilën kam pas kënaqësinë të jem
prezente dhe unë dhe shikohet shumë qartë roli që ka leadershipi fetar në promovimin e vlera universale. Muslimanët si grup ose si pakica komunitare në vendet të ndryshme të botës përballohen me vështirësinë e lidhur me përjetimin e besimit të tyre dhe edhe në vende ku liria e besimit konsiderohet një drejt fundamentale dhe rëndësishme që lidhet me identitetin e njeriu. Kjo ndodh më shumë për shkak të imazhit negativ që u atashohet muslimanit në media ose nëpërmjet ligjërimeve të disa figurave populiste e konservative, si të lidhur me ekstremizmin, radikalizmin dhe fatkeqësisht dhe terrorin. Në që se të t'jap dy shemë, një mund t'ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në diskursin publik, si të mos këto viteve të fundit, ka një trend që është pak edhe shqetësues dhe në rritje, duke mos e konsideruar Islamin si një fe. Në vend të kësaj, ata thonë që Islami është një sistem ekonomik, politik dhe gjyqësor i pajtueshëm me kushtetutën e Amerikës, duke u bazuar në këtë logjikë, një grup njerëzish tentuan të bllokonin ndërtimin e një xhamie në Tennessee, një shtet në Amerikë, duke u shprehur se amendamenti i parë i kushtetutës amerikane, që përfshin drejtinë e besimit, nuk mund të përfshijë Islamin, duke arsyetuar se xhamia do jetë një krasnim për shoqërinë atje, çështja shkoi deri në gjykatën e lartë ku u vendos në favor të muslimanëve. Në këtë rast duhet të thek, ja vlen të theksohet fakti se gjatë këtij procesi shumë besimtarë të krishterë dhe të besimeve të feve të tjera i kanë përkrahur muslimanët në këtë proces. Ndërsa një rast shumë ekstrem është Kina, ku pothuajse gjithçka që lidhet me Islamin shihet si një kërcënim ekzistencial për shtetin, dhe shumë zyrtar kinez fatkeqësisht i referon Islamin si një sëmundje ideologjike që i bën njerëzit të prirur gjoja për ekstremizëm, dhe si rezultat, me shumë se 1 milion musliman ujgur janë arrestuar me forcë në të ashquajtur kampe riedukimi që synojnë të kurojnë ato nga këto sëmundje. Dhe përsëri është për të ardhur keq që shumica e vendeve me majorancë muslimane nuk e kanë trajtuar seriozisht këtë diskriminim që u bëhet musliman ujgur në arenën ndërkombëtare si shkelje të drejtave të njeriu dhe njëkohësisht edhe të lirisë së besimit. Duhet të flas shumë pak edhe për rastin e Shqipërisë. Dihet që edhe në kushtetutën e shtetit të Republikës së Shqipërisë, pikërisht në 90, kalon një referim për sa i përket besimit fetar, ku theksohet se shteti nuk ka fe zyrtare, ai është asnjëherë në çështjet e besimit e të ndërgjegjes dhe garanton linjën e shprehjes së tyre në jetën publike. Shteti njeh barazitë e barësive fetare. Po kryesisht në të vërtetë komunitetet fetare në Shqipëri janë të regjistruar si organizata jo qeveritare dhe jo si barësi fetare, sepse fatkeqësisht akoma nuk kemi një ligj të posaçëm që identifikon barësitë fetare. Por secili komunitet fetar tradicional në Shqipëri ka një marrëveshje me shtetin shqiptar të ratifikuar në parlament. Pastaj pa u futur në problemet me pronat që janë historike, është një histori e trish paradoksale që shteti shqiptar do të kishte zgjidhur më shumë kohë këtë problem, po fatkeqësisht e kanë ndërlikuar më shumë. Shqipëria është një vend ku bashkëekzistenca paqësore midis komuniteteve fetare ka luajtur dhe vazhdon të ketë një rol të rëndësishëm në paqen sociale të këtij vendi, njëkohësisht edhe në zhvillimin dhe progresin e shoqërisë. Mendoj që ushtrimi i lirisë së besimit mund ta nxjisë një shoqëri të bëhet më humane dhe tolerante, ku diferencat mes njerëzve të shikohet si pasuri, të shikohet si vlerë dhe ruaj. Shpreha në mënyrë të shëndetshme e lirisë fetare lejon që institucionet fetare të ekzistojnë brenda shteteve laike, duke kontribuar në minimalizimin e konflikteve ideologjike dhe duke transformuar shoqëritë e paqëndrueshme në modele të bashkëjetesës paqësore. Në përfundim, me Leonit ta mbyll duke thënë që mendojnë që sipas perspektivës islame, Kurani e sheh çdo qenie njerëzore si krimin e tij të përsosur të Zotit, të bekuar me intelekt dhe vullnet të lirë. Dhe në Kurani familial ne mësojmë se Zoti i ka dhënë
njerëzimit, intelektin dhe aftësinë për të dalluar të drejtën dhe të gabuarën, domethënë edhe dëshirën e instinktin për të gjetur kuptimin e jetës në gjatë kohës që jeton në këtë botë kalimtare. Dhe do ta mbyll me dy thënie të dy dietarëve të shjuar. Njëri mund të jetë imami i El-Eserit, ku adresohet njerëzit duke thënë që njerëzit janë ose vëllezërit e tu në fe, ose vëllezërit e tu në njerëzim. Pastaj mund të shtojmë edhe një fjalë nga Romiu, i cili thotë drejt Zotit, drejt Perëndis ka po aq shumë rrugë sa ka shpirtën e tokë. Edhe thelbi i kësaj është që njerëzit janë të krijuar në formën absolute dhe është përgjësia ndërgjegjës e tyre për të vendosur në lidhje me përkasin e tyre fetare. Ne duhet të respektojmë për zgjedhjen e njerëzve, njëkusisht të duhet të ndihmojmë njerëzit që bindjet e tyre fetare të përjetësojnë në jetën e tyre të përditshme, sepse kjo është vullneti i Zotit dhe ne jemi të dëruar të ndjekim vullnetin e Zotit. Ju faleminderit shumë.